Si asnjëherë, Elbasani mirpret të shtunën, datë 18 prill, të gjithë të apasionuarit pas muzikës në qendër të qytetit. Performance live, muzikë dhe DJ do t'ua bëjnë më të çmendur këtë ditë. Të shtunën, bashkojuni festës son nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 24 të mbrëmjes. Eja dhe ti, shfrenohu në ritmet e gëzimit duke festuar bashkë me ne.